za tjeta je bura. No, tjeta je bura. Tjeta. Tjeta je bura. Dej tu dos. Mërdita, cili fshat është ki? Fshat? Kakvo selo je, brat, što ti je na tebe? Ova ne je selo, ova je Makedonija. Ti Makedonec li si? Jo, jam Shqiptar. Shqiptar? Što majka bara ti tu? Kemi dalë për luft, për nuk për e gjen. Luft? Ovde nema luft, be? Nuk ka luft këtu. A što je so čupeno? Vajzën e kemi në bes. Nuk e prek dot askush. Kuptove? Besa. Vera. Sa kem be? Si do zbor. Bes është bes. Ku e keni mësuar këtë muzikë Maqedone? Ha? Muzikë Maqedone? Po. Po e ne e kemi po të muzik? Samo što nije do duše gi svirime kako što treba. Ma bukur se ju! E, po komšija jemi, vetëm një lumë në ndan. Biveli komši, da se dogovorime večerve na ravod. Razbiraš? O ta strana na rekata Albanija, od ova strana Makedonija. Vije ke se ostanete na vaša strana, nije na naš. Biva! Biva. Alush, pse nuk luan me cërme? Kajte svireći. Kapani gajte!